Ksamili, i njohur si Skambil nga shqiptarë vendas, është fshat i vogël bregdetar në jug të Shqipërisë. Ndodhet në jug të qytetit të Sarandës, në dalje të rrugës për në Butrint dhe është pjesë e rrethit të Sarandës. Është një nga vend pushimet bregdetare më të frekuentuara nga turistët vendas dhe ata të huaj. Plazhi është i vogël me ujë të pastër dhe me ishuj të vegjël, ku janë vendosur kafenet dhe pranë tyre mjediset të pastra. Ka një numër hotelesh të vogla dhe shtëpi për mysafir. Disa janë të hapura për gjatë gjithë vitit, por disa hapen vetëm gjatë sezonit të verës. Me rastin e vizitës e kryeministrit sovjetik Nikita Hrushov, u ndërtua më 1959 rruga për në Butrint. Fshati i vjetër Ksamil ishte kthyer në Gërmadh. Më pas aty kanë banuar çamët refugjat të instaluar nga qeveria e Zogut. Plazhi i Ksamilit është nga plazhet më të bukura në Shqipëri. Nëse nuk e keni vizituar asnjëherë, ju sugjerojmë që ta shikoni një herë në jetën tuaj. Ksamili përbën një nga pasuritë natyrore dhe arkeologjike më të pasura të vendit tonë. Ksamili përbën një nga perlat e natyrës shqiptare, me imazhe të pastër e të virgjër, me vi bregdetare të larmishme me gjire, kepa, ishuj e shkëmbinj, interesant, me monumente kulturore, me Butrintin dhe Sarandën afër fare, pran ishullit të Korfuzit dhe rrugës detare nga Greqia në Itali. Ksamili ofron jo vetëm peisazh të çmuar natyror, por edhe vlera të mëdha arkeologjike dhe historike, e kjo lidhet me qytetin antik të Butrintit.